Shoqata e Pedagogëve Shqiptar në bashkëpunim me Komunën e Tetovës, si dhe me profesorin Jeton Pustina, ditën e martë, duke filluar nga ora 17 në hapësirat e Pallatit për Kulturë, do organizojë akademi solemne dedikuar 7 marsit, ditës së shkollës shqipe. Shfrytëzoj rastin që t'i ftoj të gjithë arsimtarët, në veçanti veteranët e arsimit që të marrin pjesë në këtë eveniment. Në kuadër të Akademisë Solemne, pjesën koncertale e ka përgatit Jeton Pustina, njëkohësisht do marrë pjesë edhe grupi i grave nga Prishtina, si dhe grupi i grave nga Tetova dhe do ketë pikat të tjera, njëkohësisht do ketë referat, kushtuar 7 marsit, si dhe referat të kushtuar kryetarit të parë të Shoqatës së Pedagogëve, Xhemali Belulit.